Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaji qershor, I pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më I arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për I gjerdi të 6 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhomë me vaska e tjerë. Me 2 sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbimet e tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Në qendër të Shkodrës, në një zonë të preferuar për banim dhe biznes, kompania mirënjohur Star Plus ju fton të pronotoni shtëpinë apo ambientin për biznesin tuaj. Një objekt banimi dhe shërbimi 7 kate ka nisur të ndërtohet në afërsi të poliklinikës qendrore të qytetit. Kati 0 dhe kati I parë janë një mundësi e shkëlqyer për zyra apo ambiente shërbimesh për bizneset. Peskatet e tjera të ndërtesës ofrojnë hyrje 2 plus 1 dhe 1 plus 1 me sipërfaqe të ndryshme me një planimetri shumë funksionale. Për banorët janë rezervuar edhe hapësira për parkim, teksa punimet janë shumë cilësore me garancinë e emrit Star Plus. Mund të kontaktoni në çdo kohë në numrat 068 60 79 010 ose 068 60 79 013. Adresa pranë Poliklinikës Qendrore të Qytetit, ngjitur me ish-selin e Komitetit Kombëtar për Mbrojtjen e Kosovës, Shkodër. Ju mirëpresim. Come with me and you'll be in a
jeni akoma në dilemë.